Arbes Paju, kunati i Erjon Alibeje dhe miku i Arsen Preçi, janë arrestuar pasi ishin urdhëruar për të vrarë Elton Killën, atentat që dështoi. Burimet bëjnë me dije se ishin posedues të dyshuar të tre armëve Kalashnikov, që u gjetën dje në makinën BMW X6, gati për ekzekutim. Në çantën tip marsup të sekuestruar nga policia ditën e djeshme, janë gjetur dy dokumente të falsifikuara grek me identitetin e Arsen Spahiut. Burimet bëjnë me dije se shënjesë ishte Elton Killa, i njohur si Oti i Elbasanit, të cilin tentoi ta vriste edhe Nureddin Dumani në vitin 2022 me porosi të Suel Çelës. Mjeti tip X6 që ishte armatosur gjerë në dhëmb, ka qëndruar për një kohë shumë pranë shtëpisë së Erjon Alibejajt, antarë të grupit të cili duket se ishin përgatitur për të goditur kundërshtarin e tij, mes tyre edhe Elton Killën, ndërkohë vetëm 20 metra larg ndodhi edhe shtëpia e Arsen Preçit, 44 vjeç. Arben Spahiu, 53 vjeç, i cili është i martuar me motrën Erjon Alibejajt, është vëllai i Arben Spahiut, i varur në Belgjikë dhe Rigel Spahiu, i kapur në tetor 2022 me një arsenal armës në Elbasan. Spahiu akuzohet për vepër penale, mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve, armë shpërthuese dhe municion, falsifikimi dokumenteve dhe sigurimi kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasjen, ndërsa miku i tij, Preçi, akuzohet për vepër penale, mbajtje dhe prodhimi armëve, armë shpërthuese dhe municion.